Një aksident i rënd ka ndodhur në Lezhë pas ditën e Sohanës. Ngjarja ka ndodhur në lagjën Kurra, teksa mësohet se në aksident janë përfshirë tre automjete. Nga informacionet paraprake mësohet se një person ka mbetur i plagosur rënd dhe është dërguar më njëherë në spitalin e Lezhës. Policia ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet për të zbardhur rrethanat e aksidentit. Në informacionin zyrtar të policisë së Lezhës bëhet me dije se i dëmtuar ka mbetur shtetasi i njërit prej automjeteve me iniciale BM, i cili ndodhet në spital për ndihmë mjekësore jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor në vendngjarje vazhdon veprimet procedurale për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit.